Junior. Sekund. Soja ti çunit faleminderit. Faleminderit shumë. Viti mbar. Tronë fëmijët. Meri vla, meri. Dă-ne, mă, ne s-ar s-o fac. Ia dit, fai bine, tu da, bine, dit. Trei fămii de ce e, ce Zorë vëndëri, Zoti, më shtoj për ne, për gjitha, jo për është, për Zoti. Meri ka që ngritë që ka tjerë, tani. Sa va? E në gjithë për nësë. Zorë për shumë vjetë, zorë për shumë vjetë. Dhe, lele në kolë. Po mundi merrni ato tashti juve? O bastria! O bastria! Așe! Așe!